Për një muaj ka nisur kontrolli teknik i mjeteve pranë drejtorisë së transportit rrugor në Korçë. Ajo çka vjet re është radha e automjeteve të cilat presin të nënshtrohet kolaudimit. Shefi i kontrollit teknik Artur Make bën me dije se kapaciteti ditor është 100 makina. Sipas tij, deri në koordinimin e një orari për çdo mjet, duhet që shoferët e mjeteve të respektojnë oraret dhe të mos krijojnë radhë në orët e para të mëngjesit, pasi ky shërbim do të ofrohet për kategoritë të cilat janë përcaktuar për të kolauduar të parat. Kapaciteti në ditë neve sipas kohës që çdo mjet për të testuar, kemi një kapacitet propunojmë rreth 100 mjete në ditë. Kjo varet edhe nga ritestimet, kjo varet edhe nga gjendja teknike e mjeteve, kjo varet edhe nga autovetur, mjetet tonazhit të rënd, autobuz, të cilët koha e kontrollit është e ndryshme. Vlen dhe që dua ta theksoj është qytetarët duke parë që në këto momente neve funksionojmë me radhë, përpiqen të vinë të gjithë në mëngjes. Unë dua t'jap një këshill, një sugjerim apo një ndihmë për qytetarët. Të mos vinë të gjithë në mëngjes, sepse kapaciteti përpunues është i limituar. Dhe duke ardhur të gjithë në mëngjes, bëhet një radhë gjatë. Ato mjete përpunohen, ato 100 mjete. Unë dua që qytetarët këtë kohë ta shpëndajnë sipas orareve. Sipas tij, në fund të vitit janë kategoritë të caktuara që do të hyjnë në kontroll si mjetet e tonazhit të rënd, makinat e shërbimeve shtetërore e të tjerë. Ata të cilët kanë një certifikat e cila ju mbaron në vitin 2021, automatikisht ju kalon në 2022. Ashtu siç janë të gjithë informuar, kolaudimi fillovi në ditët e para të qershorit me një program, me dhe një prioritet të cilat janë mjetet të cilit të shërbimit publik, mjetet të transportit, mjetet të cilit kishin një certifikat dhe ju kishte përfunduar, mjetet të cilit futen në shërbimet si ambulancat, taksit, të gjithë këto mjete janë kanë prioritetin që të vinë për kolaudim. Mjetet të cilit kanë një certifikat të vleshme, pra janë certifikuar në 2020 dhe certifikat e tyre përfundon në 2021, si pas vendimit të këshillit ministrave, dhe sipas kodit të ri rrugor, këto mjete, vleshmëria e tyre shtyhet për 2022, janë mjetet 4 plus 1. Pra të gjitha këto mjete kanë një vleshmëri deri në 2022 sipas datës që kanë në përfundimin e certifikatit. Make bën me dije se pritet që së shpejti të funksionojë në Jilbenia opsioni për të përcaktuar orarin në shërbimin e kontrollit të mjetit. Kjo do të bëjë shmangjen e radhës.